nga kuzhina njerit, sot kam vendos me përgadit për drek, kuleq me zele, për ndryshe ju mundri me qitë me spanaq, zelet janë të repave, i kom pos hozër në frez, vetëm i kom zere, i kom shkri, janë me qepro, edhe me pak harq, me pak krep, për blumina nevojiten 5 gota mil, gotat janë 200 ml, 400 ml ujtë ngrohtë, gjys gotët e qojt me vaj, një lug të gjelës jo plot me krip, për horqin pra, ose spanaq, ose hitra, ose zele që jenë të repave, pak shmandja qesim, vetëm pak krip, 100 gram gjallë të shkrir, edhe gjysën e gotës jo krej gjysën me vaj që e përzina bismillah me një herë, edhe bismillah fillojna përgaditjen e blumit. E morën vajnë e qesim tek mili, 400 ml me ujtë ngrohtë, si dhe një lukë të gjelës, jo plot me krip. E përzina edhe blumin me mikser. Komën tjetër e përzina gjojtën me vojnë, edhe veç pak kripja qesim, sepse i kum qitë edhe kër i kum fut me frez, shmande murën. Një dy lukë të gjelës, po me shmande. E përzina horqin dhe i sa të bërë brumin edhe lojna hozër. Brumi është gati e nalim tash edhe mikserin dhe i kum brumin. Morën pak mil, të qesim di drast e kuzhinës, blume që është përgatitur që mirë, e ngjeshim me dorë edhe e ndojna në kuleq. E kemi nda brumin në 12 kuleq. E rokullisim se gjithmonë. E kemi rokullis edhe 12 kuleq. Tash me njëherë i tëllojna tëlluse. Tash i morim kuleq edhe i tëllojna tëlluse. Ta janë si kur kuleshtë kërë në shku për para gjyshe tona kërë ka lindë një gru ose qështu për pomë në diqka për të mirë. Ata nuk kanë posë si sot dhërota, por matë mirë është dhërota me plët dashëri si sot që shkuem sa me po kërë kondë në heqë. I kanë qunë gjithë mund kësi kuleshtëve, pra i të hullu i nga kuleshtë. Edhe kulaqin e fundit e kemi të hullu. Dukem pra edhe kulaq, tashti i morim edhe i lyna. 2 nga 2 duke i rendit për mi, pra me gjolpen e shkrir edhe me vojnë që i kemi përzi. Pra nga 2 kulaq i renditim një minja.
lem ta shikonash. Pra gjithë kulesht. I lyna. Edhe kuleqt e fundit I lyna me gjalp edhe I lojna të poshojnë për 15 minuta që shto lyng shto me gjalp edhe me vaj si kanë poshu edhe kuleqt për 20 minuta pra tashti vëllujna me zgjotjen pra nga 2 Kuleq për një herë I zgjatëm. Këta kuleq im kanë bush për para gjyshe tona, edhe me djath, me gjiz, pro me qka dëni. Tash e morim prat prerësën që është për pizza edhe e prejna brumin si kur për kifle kur përgaditim Hajde bismillah prejna pro mes Tash e morim harqin edhe ja qesim në cep kështu harqin me spanaq, me djath, me qka të doni pra e mbyllim petën tepsim e kemi ly me gjallë pose me vaj që shdoni I mështjelim edhe kuleqt I rënditim në tepsin e lyre pro me gjallë ose me vaj furën e lëshuina me unëzej me parë sepse përgaditin shpejt në temperatur 220 grad të gjithë I mështjelim kështë pro e morëm të pësin edhe I rënditim kuleqt këta kuleqt mundën me përgadit edhe kur t'jo vinë mësa fërë mbromje me djath që nuk hajë ndarë pra se tash rrallë kush për të këthe ndarë për bohën kare të njerë edhe të ne kemi halo zakon bashkë vëzohem kur në vedi kush mësa fërë tash të Jo atë shumë I rënditim me tepsi për gjithë kuleqt Kuleqt I kemi rëndit në tepsi Dy kuleqat e fundit na kanë të pru Për neve është bol Katërantar pra kjo tepsia Nuk në shkon as gjotë dëm Edhe e kumor e kum qitë pra në tepsi Nuk e ly për mi as pak E
mbulaj me foljet kuzhinës, po në lunch, i mbanë ushqimet e freskta, edhe nuk e lyni për mi, edhe e fusë në frizë. Kur dina i hartëmija prej shkollës, edhe ndoshta vanona në punë, edhe nuk e kumë përgatit drekën shamëll, bismillah, në zere prej frizit, pa shkri ashtë të ngrime, veç e li për mi edhe në furë, që nëma ju ka përgatit bërek, kështu që me ndojna gjithmonë. Në omën tjetër, kulesh troja, goti, duke në kështu fantastik, i lyna ta shti për mi me gjolp, edhe me njëherë, fusim në furën e nëzehore. Basi kemi li kulesh me gjalp, i fusim pra me një herën në furën në nëzehur në temperatur 220 gradë që të pjekën. Kulesh të kemi hek prej furës, i kemi pjek pra në temperatur 220 gradë për 30 minuta. Janë pjek shumë mirë, si kurse për mi, ashtu dhe për funi, bohen shumë të shishëm, ja vlenë t'i provoni, me dëvërtit, bohen shumë të mirë, edhe të but, edhe janë të rasht kështë që kërsosin dhëmë. Juve, përshëndes për zëmërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija, faleminderit për përkrahen që ma bëni, komentet e bukura, deri në recetën e radhës nga kuzhina e Erit ju them, miru pofshim!